përshëndetje ekspertët e mi të dashur të matematikës. Si ju kam sot? Mirë se po takohemi së rish me mua mësuesen Ariet Bajrami. Sot së bashku do të mbaj një njësi nga lënda e matematikës, ku do të flasim për mbledhjën e numrit katë shifror me një numër një shifror. Pra kemi të bëjmë mbledhjën e numrave. A jeni gati? E janë një pra. Kë kemi me vete? Zimbën. Zimba. Si një ekspertën në lëndën e matematikës, jufton që të punojmë bashkë me të. Mezi kanë pritur që të takohemi sot me ju. Prandaj, a jeni gati të vazhdojmë të mbledhim numrat së bashku? Ju tashmë zimben e njene. Ju e dini që ne kemi shumë punë për të bërë, prandaj kemi nevojë edhe për ju. Kush nga ju dëshiron të andimoj bletën zimba? Hmm? jam shumë e lumë të dëgjoj këtë gjë. Të bëj një përsëritit të shkurë të asaj që kemi mësuar më parë së bashku. Pra, në orën e fundit, ne kemi bërë mbledhjen e numrave. Pra, qëfar kemi bërë? Kemi bërë mbledhjen një numri 4 shifror me një numër një shifror. Mirë po, këtë gjë kemi bërë në mënyra nga më të ndryshmet. Pra, si që vërrehet, kemi bërë mbledhjen e numrit në formë në shtyllë, njëra nga format që ju ju pëlqenë më së shumëti, pastaj, kemi ndarë numrin nëndë në dy mbledhortë të tjerë, tjetër, ju kujtohet ndonjëra nga format të tjera, në boshën numerik, dhe kemi bërë edhe problemet me fjalë, pra si që po esheni edhe në ekran. A ka ndonjëri nga ju që nuk i kujtohet ndonjëra nga format që kemi përmendur? në rrasë se nuk të kujtohet, atëher kemi së so detyra dhe mënyra të ndryshme të cilat besoj se do i përforsojmë së bashku dhe në këtë mënyrë të gjithë ne pa dalim do të bëjmë bledhin e një numri 4 shifror me një numër një shifror. Kjo është zimba. Këtu kemi numrin 2. Plus 7, pra mbledhori i parë është numri 2, Bledhori 2 është numri 7. Qëfar duhet të gjejmë një? Duhet të gjejmë shumën. 2 plus 7, sa bëjnë? 9 pra. Po të shojim? Ju duket vetja se si në klasën e parë, të vazhdojmë e numra pak, më të më dhejnë. 52 plus 7, qëfar vërenjë të kjo dëtyrë? Vërenjë me kujdesë, Pra ne kemi mbledhorin, 2 mbledhor, pra kemi shifrën 2 dhe 7. Pra vëreni, kemi shtuar dhe 5 vjetëshe, 5 vjetë 2 plus 7, në mbetit barazimi, sa a shuma? 5 vjetë 9. Pra shini, këtu kemi shtuar 5 vjetëshe, edhe të këshuma kemi shtuar 5 vjetëshe. Të një të nxë bëjmë edhe me numren të shifror. Pra qëfar kemi shtuar tani? Për dalim nga dëtyra 2, ku kemi 52 plus 7, tani kemi 652 plus 7. Pra kemi shtuar qëfar? Kemi shtuar 600. Tani tek rezultati shtojmë, prap 600. Pra kemi rezultatin 659. Në këtë formë, jë edhinë mirë, që kemi filluar nga njëshët, 2 plus 7, 9, 52 plus 7, 59, 652 plus 7, 659. Po në në rrasë se kemi numër 4 shifror, a mund të abëjmë të njëjtë në gjë? Të shohim pra. Kemi numërin 9652 plus 7, pra një numër 4 shifror me një numër një shifror Dhe si mund të ambledhim këtë? Pra duke u bazuar në mënyrën që pa më lartë, ta një kemi shtuar nëndë mishë. Dhe në këtë rast, të njëtit rezultat, vetëm i shtojmë numrin nëndë. Pra, 9.652 plus 7, bëjë 9.659. Në këtë form, ne i kemi mësuar një mënyrë tjetër, pra për përdalim nga mënyrat e tjera që mësuam dheri më tani. Një duke të thjeshtë, Sigurisht. Detyrat e tjera që ju i keni në liber, në librin bazë në matematik, i keni në formën në nxajshme. Pra shini, 58 plus 5. Sa bëjmë 58 plus 5? Kush më thot? Hmm. 3. 8 plus 5 nga e murun 3, shini? Shipra. 8 plus 5 plus 5 bëjnë 3 më 10, 3, a një në mendje, 5 plus 1, 6, Pra rezultatin kemi numrin 63. Po qëfar duhet të bëjmë tani? Në mënyrë që të mos lodhemi fare në logaritje, atëherë të ne përdori mënyrën si kur bleta zimba. Pra, këtu kemi shtuar 400, ndërsa dy numrat të tjeri kemi të njëjtë. Pra ndaj, edhe të rezultati shtoj numrin 4. 458 plus 5 është barazi me 463. Po këtu që kemi shtuar? E vëreni do? Pra shini, për dalim nga dëtyra lartë, këtu kemi shtuar 3 mishe pra. Dhe në këtë rast kemi 3458 plus 5. Sa është barazimi? Shuma është 463 Apo? Sigurisht, fra. Shtojmë dhe mishet 3463. Në këtë ras, mbledhori i parë është 3458, plus mbledhori dytë, numër një shifror, 5, dhe parazimin kemi 3463. E kuptua tani? A i të gashën të zgjedhjën e dëtyrë pa ndimën time? 64 plus 9. Po e provoj. 4 plus 9. 3 në bëdhjet. 3 a 1 në mëndje. 6 plus 1. 7. Pra, 64 plus 9 që njën ka e bërabart me nëmëni 73. Po tutje, qëfar duhet të bëjmë? Po, pra, tani jam i sigur se i keni kuftuar numri 73 për shkruaj, dhe qëfar kemi shtuar këtu? 700 dëshe, të njëtë në gjë bëjmë dhe të këshuma. Po të këmë e tjerë, ta një qëfar kemi shtuar? Kemi shtuar 5, 5 mishe. Pra në këtë ras kemi numërin 5764 plus 9. Cila shuma? është numërin 5.773. Ju lunë pra, dhe tyra dhe dë tjera të cilat i keni të njajshme në librin të uaj, ju sugjeroj që ti zgjithni ju personalisht. Kurse në dhe e radhës kemi të njësojmë shumën e numrit më të vogël 4 shifror dhe numrit më të madhë një shifror. Ne në orën e kaluar kemi gjetur se cili është numri më i voglë katër shifror dhe cili është numri më i madhë katër shifror. A ju kujtohet? Cili është numri më i voglë katër shifror? Zimba e ka në duar, a ju thotë që është numri 100. A është të vërtet kjo gjë? Pra, numri më i voglë katër shifror. Numri 100 ka vetëm 3 shifra. Pra, numri 100 është numri më i voglë 3 shifror. Cili mund të jetë numri më i vogël 4 shifror? Numri 1000, pra. A të herë, kemi numri 1000. Numri më i vogël 4 shifror është numri 1000. Kurse numri më i madhë një shifror, cili është? Sigurisht është numri 9, edhe zimba ka të njëtën përgjigje në gjajshëm si ju. Prandaj nga ne kërkohë që të gjejmë shumë në këtyre dy numrave. Në këtë ras kemi numri njëmi dhe nëndë, pra mbledhori parë dhe mbledhori dytë. Njëmi plus nëndë, sa bëj? E gjeni u dot? Njëmi plus nëndë bëj, njëmi e? Nëndë, pra edhe zimba ka po të njëtën për gjigjen gjajshëm si ju. Tani me zimbën kemi dhe një form tjetër së si mund të mbledhim dy numra. Pra një mënyrë tjetër. Ju e qua një ndryshe mënyra me klapa. Apo jo? Ne do e qua një mënyra e zimbës. Pra, klapa do t'i logarisim si kur janë një shtëpi e bleteve. Dhe ne do të vendosim se qfar do vëmë brënda tyre dhe qfar do mbetet jashtë. A jeni në regull? E janë i pra. Kemi dhe 5.648 plus 8. Pra cili nga këta është mbledhori i parë? është numri 5.648, po mbledhori i dytë, numri 8. Pra dhe ty rajon është të gjemë shumën. Për ta bërë këtë gjë, mos haroni se kemi mënyrat të ndryshme. Ne po e hapim shtëpin e zimbës. Dhe qëfar do vendosim brenda? Do vendosim mbledhorin e parë. 5.648, ndërsa këtë mbledhorin e dytë, për ta pasur ne më të letë më numrin, atëherë do të ndajmë në dy numra. Cilt mund të jenë ata numra? A keni ju ndonjë një ide? Dikush nga ju thotë që mund të jenë 4 plus 4. Po qëfar kemi thënë në orën e fundit? Kemi thënë që të shikojmë numrin, shifrën e njëshëve. Pra, kemi shifrën 8. Dhe sa duhet të shtojmë që ta bëjmë vjetë që të plotë? Pra 2. Pra ndaj ne numrin 8, levorin e 2 të ndajmë në 2 plus 6. Dhe në këtë form, numrin 5.648 dhe numrin 2 i vendosim në shtëpin e zimbës, kurse në kopshtën e saj, në mbetet numri 6. Pra shini, gjithmonë kryojnë veprimet që janë brenda klapave. Pra gjithmonë së pari, fillimisht përfundojmë veprimet që janë në shtëpin e zimbes. Pastaj dalim në kopësht. Dhe për ta bërë këtë gjë, ne bëjmë logaritjen. 5.648. Kur shlojmë dy? Që fa shume marim rezultati? Pra kemi numrin? 5.650. Pra, me mbledhin e këtyre dy numrave, ne kemi numrin 5650. A kemi përfunduar një detyren? Ta një dalim në kopësht, pra. Plus 6, numrin 6, lullet që i kemi në kopësht, plus 6, 5650, plus 6, sa bëjnë? 5656. Pra shini, kjo është mënyra e zimbës, Se po që uajmë kështu? E para që ta mba një juvë më letë në mend dhe e dyta për arsye se ka të bëjmë me shtëpinë e zimbës. Pra që fa ndodhët brenda në klapa është në shtëpinë e saj. Kursa ja që ndodhët jashtë është në kopsht, Asë njëherë nuk duhet haruar që të mbledhin të gjithë numrat. Të vazhdojmë? Tani ju në librin të uaj keni dëtyrat të nxajshme si kur kjo që e me zimbën. Pra, kemi numrin 5678 plus 6. Dhe numrin 6 dhe kemi ndarë në dy numra, në numrin 2 dhe 4. Pra shini, kemi mbledhur këta dy numra këtu, në shtëpin e zimbës, nërsa në kopësht kemi dhe 4 lullet të tjera. Pra, 5.680 e morëm nga mbledhja këtyre dy numrave. Plus 4 që gjendë në kopësht, dhe kemi fituar rezultatën 5.684. Të provojmë të abëjmë dhe një bashkë, pastaj besoj që ju keni ko të mbaroni dhe tyrat e tjera si ekspertë të matematikës që jeni. Kemi numërin 4.583 plus 9. Qëfar duhet të bëjmë? Përshkruajmë bledhorin e parë. 4.583. Shikojmë numërin e shifrën e njëshëve. Pra, për shfar po e bëjmë këtë gjë? Që ta dim, ta kemë të leta ndajmë numrit 9. Pra, si mund ta ndajmë numrin 9 në këtë rast? A mund ta ndajmë 6 dhe 3? 4 dhe 5? Jo, pra. Në fakt ne mund të bëjmë çfarë të dua, mirë po, për ta pasur më të lehtë, atëherë duhet të formojmë 10 të plot. Dhe për ta bërë këtë, gjë, atëherë ne numrin në të ndajmë, në numrin 7 dhe 2. Pra numrin 7 dhe numrin 4583 i keni vendosur në shtopi të zimbës. Arsyja është që ta kemi më të letë, pra pasit të formojmë vetë që të plotë e kemi më të letë të logarisim. Pra kër mbledhim këta dy numra, ne fitojmë numrin 4590 plus 2 lullën nga kopshti, Dhe fitohet rezultati? 4592. Pra, mënyrën besoj po e keni të qartë brenda në shtëpinë e zimbës dhe ato që kanë betur jashtë janë bledhur së bashko. Pra, rezultati për është 4592. A mund të abëni dhe tyren në vazhdemi ju vetë? Sigurisht që mundeni. Po në rrasën dëryshojmë mënyrën tjetër? E keni më të letë? Qëfar kemi këtu? Po shofim një tabel dhe në këtë tabel në shojmë numrat të ndryshëm. Për të pasurim më të letë, në vend të shkonjës A, unë ka vendosur u i një punë. Pra është arushi pu. Aty ku gjendët arushi pu, ne duhet të shtojmë gjithmonë dhe 8 kg mjallë të tjera. Pra, Aty ty ku ndodhët arushi, ne shtojmë plus 8, gjithë një plus 8, plus 8. Pa sheni, kemi numrim 5432. Qfar duhet të bëjmë? Plus 8, pra. Nëse i shtojmë 8 këti numri, cila është shuma që dojë fitojmë? 5432 plus 8, 5.440. Pra në këtë ras, ne Në pjesën e pashme të tabelis, vendosim rezultatet e numrave. Kur marim numrin ku ndodhët puja, dhe i shtojmë 8. Pra A plus 8, ose Winnie Pooh plus 8. Aty ku ndodhët puja. Aru Shqipu. Tani Aru Shqipu është e kësili numër? Ma Malizoni dhe një herë se nuk ju dëgjova do 3734. Pra, jemi tek numri 3734. Qëfar duhet të bëjmë tani? Të shtojmë? 8 pra. Këtu duhet të vendosim rezultatin e mbledhës e këtyre dy numrave. 3734 plus 8 bëjmë? 3.742. Pra ju këtë rezultat mund të gjeni në forma nga më të ndryshmet, sidomos atë që ju pëlshen juve më së shumëti. Po tek numri 2009, kur ndodhët pujat e numri 2009, qëfar duhet të bëjmë? Të shtojmë 8, pra. Nëse shtojmë 8, 2009 plus 8, sa bëjmë? Bëjmë 2017. Pra në këtë rras kemi thutuar këta numra. Kurse këto nëmrat e tjerë dhe tabelen e radhës mund të aflotson ju vetë. Këtu kemi tabelen tjetër, Në vend të pusë, anë kemi tabela i takon tigrit. A ty ku ndodhe tigrit, që duhet të bëjmë tani? Të shtojmë 8, apo? Të shtojmë 9, pra. Në këtë rast kemi B plus nëndë. Pra vlera e bës, së shkronjës bë është, numrat, janë numrat në vijem. Dhe në këtë rast, aty ku ndodhë tigri, ajo është edhe vlera e ati numri. Pra ku kemi tigrin tani? Tek numri, 4523. Në këtë rast, shfar duhet të bëjmë e këtë numër? Të shtoj numërin 9. Pra, 4523 plus 9, sa bëjmë? Tu le pa kohë të mëndoni? Hmm. Sa të shpejt që jeni. Pra, kemi rezultatin 4532. Po tani, ku ndodhe tigri? Tek numri 7.342. Qëfar duhet të bëjmë e këtë numër? Të shtojmë? Nëndë pra. Kur shtojmë numërit 7.342 nëndë? Cili numër fitojmë? Me ndonë pak? Ju ljumët. Pra kemi fituar numërin 7.351. Pra në këtë rast, 7.342 plus 9, kemi fitua në 7351. Po të numri 3204. Qëfar ndodhë tani? Rezultatet e tjera duhet të gjeni ju vetë. Shose i keni kuptuar dhe nuk ka nevoj të ndalimi më shumë. Kjo tabela është disimë ndryshe. Qëfar ka ndryshe këtu? Këtu? vetëm forma, pra nuk kemi asë gjëtë të ndryshme nga gjerat që bëmë parë. Kemi mbledhën në numri 4 shifror, me një numër një shifror. Aty ty ku ndodhet? Zimba, shtojmë, sa? Shtojmë gjasht, pra. Zimba ka këto lullet në saj, dhe ne du të shtojmë dhe gjasht lullet të tjera. Pra se cilën herë, nëse cilën kofë që gjindet, shtojmë nga gjasht lullet të tjera. Ta bëjmë këtë gjënë? 2.345 plus 6, sa bëjnë? Kemi numri 2.351. Pra njëra në dërformat që një kemi mësuar, 4 të 5, shtojmë 6, fitojmë numrin 51 dhe 23 e përshkruajmë. Ose, mund të përdojnë njëra nga mënyra tuaja. Po të këtë numri 4.337, qëfar duhet të bëjnë? aty ndodhët zimba. Qëfar duhet të shtojmë tani? Dhe 6 lullet të tjera. Kur shtojmë dhe 6 lullet të tjera, cili numër fitohet? Pra, kemi rezultatin 4343. Pra, 37 plus 6, 43 dhe numërin tjetër kemi përshkruar. 4343. Kemi rezultatin të tjera të cilat ju do t'i plasoni. Ndërsa në tabelin e adhshme kemi tri shifrat të ndryshme. Këtu joftoj të mundisht një me vëmendje. Po, themi se, poja gjithmon ka 3.999 lule ose kilogram një altë, ose qëfar do që dëshroni ju. Tigri ka vlerën 3.794, ndërsa piglet ka vlerën 6.498. Për gjithë dhë dit, atyre ju shtohen nga 6 lullet të tjera, pra në kopshën e tyre. 6 në ditën e parë, 7 në ditën e dytë dhe 8 në ditën e tretë. Pra ndaj në bashkë me ju do të gjenë vlerën e lulleve që ata kanë gjithsej. Pra, Winnie Pooh ka gjithmonë 3999 lule. Po e lëm lule. Dhe shtojmë dhe 6 lule të tjera. Sa lule ka i në ditën e parë? Pra zimba e dhe gjasht lule të tjera. atëherë kemi, në njërën nga format ju mund të gjeni, në mënyrën që ju pëlqen. Mirë po, ne kemi dhe formën që ju pëlqen juve, pra kemi, jemi në shtyllë, dhe për të bërë këtë gjë, 9 plus 6, sa bëjmë? Po, pra, bëjnë 5 në bëdhjet. 5 plus 1 në mandje. 9 plus 1 bëjnë 10. 0 a 1 në mandje. 9 plus 1 bëjnë prap 10. 0 plus 1 në mandje. Dhe 3 plus 1 4. Mos harroni të shkruani numra që ju mbani në mëndë, për arsye se në formatë të tjera mund të ju nga trohet. Pra në këtë rast, nga kjo dëtyr kemi rezultatin 4.005. Pra 3.999 plus 6 fitojmë numrin 4.005. Po të tigri, kur tigri ka vlerën, cila është vlera a tigrit? 3794 plus A plus 6. Pra, 4 plus 6, 10, 0, a një në mëndje. 9 plus 1, 10, pra. 0, a një në mëndje. 7 plus 1, 8, dhe qëfar bëjmë? Tani nuk kemi më në mëndje, qëfar në dollë më numërin 3? E përshkruajmë pra. Kemi rezultatin 3.800. Dikush nga ju, si ekspert e mirë, pa përdorur fare formën në shtyllë, veç se ka gjetur rezultatin. Pra kemi rezultatin 3.800. Po të piglet, sa e ka vlerën piglet, të luleve? 6.498 plus 6, pra si e fituam këtë rezultatin këtu, e gjejmë pak. 8 plus 6, 4 mbëdhjet, 4, a një në mëndje. 9 plus 1, 10, 0, plus 1 në mëndje. 4 plus 1, 5, dhe nëmërin 6 e përshru ajnë. Pra 6.504. Kurse për ditët e tjera, për të përdorën në mënyrë të logikshme dhe ty rëndon, atëherë, këtu kemi 6, këtu kemi 7, dhe thot kemi shtuar vetëm një lullë më shumë, Se sa ditën e parë. Pra ndaj, pa u lodhur fare të llogarisim në shtyllë apo në ndonjë form tjetër. Kushtojmë numri 3999 6 lule, fitojmë numrin 4005. Kushtojmë 7 lule, 4006, pra vetë një lule më shumë. Ndërsa kushtojmë 8 lule, 4007. Po tek numri 3800 3794 plus 6, sa është vlera? 3800. Po kur shtojmë 7 lule? 3801. Po kur i shtojmë numri 3794, 8 lule, cila do të jetë shifra që do e fitojmë? 3802. Pra në gjajshën vazhdojnë dhe plësoni tabelen, këtë dhe tabelen tjetër që ndodhët në librin të uaj. Kurse, Tani kemi një dëtyr tjetër. Qfar po ndohë tani? Në një ferm, Zimba kishtë mbledhur 2342 lule. Pra në një ferm, me kopë shumë të madhë, Zimba me mishtë të saj ka mbledhur 2342 lule. Më vonë, pu, për ta falenderuar, ka mbjellur në kopër dhe 9 lule të tjera, Detyra jonë është të gjejmë se sa ljule kanë bjellur ata së bashku, gjithsej në firme në tyre. Pra, si mund të gjejmë këtë gjë? U kam thëmë dhe më parë, kur kemi probleme me fjalë, ne duhet të sigurohemi se kemi lezuar me vëmendje dhe tyren dhe atë shfarë kërkohet nga ne. Pra, zimba, sa ljule kishtë në bjellur? 2.342 ljule. Kurse pu, sa kam bjellur? plus 9 të tjera, 9 lullet të tjera. Pra, kur pyesim sa lullet janë gjithsej, si mund të agjejmë atë? Duke mbledhur numrin e lulleve që kanë bjellur zimba, bashkë me numrin e lulleve që kanë bjellur pu. Pra, kemi dhe tyran. Gjithsej, nuk po e dimë sa janë. Dhe për të bërë këtë gjë, marim 2342, numrin e lulleve të mbjellur nga zimba, plus 9 lullet të pus, ta një më tregoni ju mua, sa lullet janë gjithsej? Po presim dhe pak? Po pra, numrit 42, kur i shtojmë 9, fitojmë numrin 51, dhe numrin 23 për shkruajmë. Pra në njërën nga format, e logikshme që e zjedhën dhe tyren. Ose, vazhdojmë me mënyrën që përdorët ju. Pra 2342 plus 9 bëjnë 2351. E rëndësishmë është që në të dy, bashkë me zimbën kemi të njëjtë në rezultat. Tani, bashkë me zimbën, juftojmë që të ushtrani dhe të ndryshme me mbledhin e numrave. Pra mbledhin një numër 4 shifror, me një numër një shifror, me njërë nga mënyrat që ju vi pëlqen dhe ushtrani mënyrat që mësuan bashkë. Duke shpresuar se i keni kuptuar dhe tyrat, dhe duke falenderuar shumë për vëmendjen, Unë një përshëndes dhe juroj një ditë mbarë, me zi presë të takohemi sërish. Miru pafqim!